Nuk kam fjalë të them, sidomos pas pjesës parë dhe fillimi i pjesës dytë shumë i mirë. Kishim mundësi për ta çuar rezultatin 2-0. Pastaj Zvezda kuptoi pas golit barazimi, shikoi që skuadra ishte dorëzuar totalisht në gjithë aspektet. Nuk kishte ku të veje dorë, e parashtim të një lojtari që do të marrë shembull Mazrekaj, që ka luajtur gjithë ndeshjen. Pjesa tjetër e skuadrës ishte totalisht jashtë loje. Dhe golat unë e kuptova që do vishin në mënyrë si përdojnë të skuadrë. Mendoni që e zgjidhja i blackoutit 2 minutë të shëndeshës, nësë po pësoshën dhe golat në të? Kishë fillimi pjesës dytë, gaj individualist Aderege, ishe shumë moment për të qurë neshën 2-0 me pasim të Guindo. Këto gjëra që janë momente, episodi që të përcaktojnë lojen. Por, pastaj thash, ka qenë fitore totalisht e merituar, në 30 minutë dhe fundit, skuadra ishte jashtë çdo parametri, mes fush nuk ishte fare, sigurisht kemi edhe mungesa të fitarve në mesit fushës, është reparti që ka probleme, por me gjitha është nuk është asë që justifikim, ishte një humbje turshë për mua.